ky për ne është një proces ku me patjetër duhet të rrisim vazhdimisht transparencën në raport me sipërmarrjen. Dhe faktikisht sot ne jemi në një moment kyç të një lufte që nuk do të ndalet. Dhe ku ne nuk do të zbrapsemi asnjë milimetër ndaj informalitetit. Për arsye se kemi shumë sipërmarrës që sot qoftë bizneset mëdha, qoftë bizneset vogla, kanë mall ilegal. Sepse umësuan me vite e vite tëra që të deklarojnë një pjesë dhe një pjesë tjetër mos e deklarojnë. Dhe mjafton t'ju jap një shembull për të kuptuar se në çfarë niveli arriti informaliteti në Shqipëri që distributorët e mëdhenj punojnë deri në 90% me kasë fiskale si të ishin biznesi i vogël.